qëllim që t'i bëjmë një thirrje publike organeve të Partisë Demokratike Shqiptare, më të lartave, Kongresit të Partisë Demokratike Shqiptare dhe Kuvendit Qendror, që të mbajnë mbledhje urgjente. Mbledhje në cilën do të diskutohen rezultatet e zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare. Nuk kemi dashur të deklarohemi pas raundit parë zgjedhjeve presidenciale, sepse gjithmonë kemi pas kujdes që mos ketë jehon të keqe në zona tjera zgjedhore qëndrimit të cilin ne të drejtë të cilin do të shfaqni. Dhe tani që mos zgjedhjet përfunduan, atëherë duhet Kongresi të diskutojë për këtë çështje, sepse si ndodhi që Partia Demokratike Shqiptare humbi në Tetov, në qendër Tetovës, nga BMRO dhe BMN-ja. Dhe kur jemi ke kjo, Kongresi duhet diskutoj edhe për faktin se me shtë drejtë, Vendu Thaçi mori vendim që të përkrahe presidentin dhe dalit votoj. Ne jemi marrëvesh struktura partijake që të përkrahin një kandidat shqiptar në raundin e parë, dhe një e duhet t'jape llogarin Kongres kush me instrukcion të kujt e mori fletën e votimit dhe votoj për presidentin e shtetit. Se për këtë duhet deklarohet ai vetë. Kongresi duhet të diskutoj edhe për çështje tjera shumë të rëndësishme. Kongresi është ai në cilën kryetari aktual i Partisë Demokratike Shqiptare duhet t'japë dorëheqje. A duhet apo jo, e ka thënë vetë sovrani. Ai duhet t'ia japë dorëheqje. Nga ana tjetër, bazuar edhe në temat të cilët leferohen në opinion, është Kongresi ai i cili duhet marrë vendim për pjesëmarrje ose jo në qeveri të Partisë Demokratike Shqiptare. Dhe kjo asesi nuk duhet tjetë pjesë një marveshe që e bën një kryetar partije në ike, i cili nuk ka përkrahe në gjithë strukturave partijake për vendimet të cilët mendohet, mundohet që t'i marrë. Nga ana tjetër, për shumë rëndësi që t'ju bëj një apel antarëve të Partisë Demokratike Shqiptare që t'jenë vigilent, të respektojnë atë vetveten mbi gjithë, të respektojnë atë që përfaqësojnë dhe mos lejojnë të bëhen preh e manipulimeve të cilët mundohen struktura të ndryshme t'ua bëjnë këtyre antarëve të cilët kanë 20 vite që luftojnë, bëjnë betejë për të mirën e përgjithshme, jo për interesat individuale të individëve të caktuara.